Shkollarja Zgushpër Adeci, një nga më të dëmtuarat në zonën e kombinatit në kryeqytet nga tërmeti 2019-s, e rindërtuar me fondet e qeverisë së Katarit, ka hapur dyert për 1200 nxënës dhe 120 fëmijë të kopshtit. Kjo shkoll hapet sot, dy herë më e madhe, më e fort, edhe sigurisht më e bukur, dhe ndaj më vjen mirë Bela që kombinati ka në zemër të vet një thesar dhe një xhevair. Shkëlqyesia juaj, kombinati është një Shqipëri e vogël, dhe fakti që 1200 prej tyre do të akomodohen në këtë shkollë, që është një shkollë model, ju bën juve të keni bërë një vepër të jashtëzakonshme. Eri, Gjerastin falenderoj dhe ty, pasi e ke ndjekur këtë shkollë ndryshe nga gjithë tjerat. Do shkollë që ndërtojmë është një shtyllë fort në të ardhmen e vendit. Programi i rindërtimit është një nga më të sulmuarit nga opozita që akuzon për abuzime dhe përvetësime të donacioneve zyrtarët që kanë drejtuar procesin. Por kryeministri që gjen rastin t'u kthej përgjigje, sqaron se si janë menaxhuar fondet, si të donatorëve ashtu edhe të buxhetit të shtetit. Gjithë atyre që vazhdojnë flasin për miliarda, i morin në një thes qeveria e Shqipërisë. Duhet ju themi që asnjë qindar e atyre investimeve të bëra nga qeveria e Shqipërisë nuk është një qindar e partnerëve dhe asnjë qindar e partnerëve nuk është administruar nga qeveria e Shqipërisë. Përveç premtimeve për investime për rikonstruktimin e të tjera shkollave gjatë vitit 2022, kryeministri flet dhe për strategjinë për arsimin parauniversitar, që parashikon përfshirjen e teknologjisë jo vetëm si kurrikul shkollore, por dhe ngritjen e laboratorëve funksional të informatikës.